Ti edhe atë ditë ka pas një iftar të organizuar nga ana PVD-s para ndërtesës komunës së Preshevës, kurse në anën tjetër Bashkia Islame në atë kohë pa të organizuar iftar në Buenos. Dhe ato shokë më bëndën që duhet të takoni. Të them të drejtën, nuk e disha ku, i thash po, të cilët edhe shokët e mi nuk e dishin. Unë nisëm në drejtim të Preshevës dhe ndërkohë një person i cili ishte në kontakt me personat e PVD-s, më thonë se jo në Preshevë, se adit ka qenë iftari organizuar nga ish kryetarja e kuvendit dhe do të shkojnë në Komano, po, si ja. Dhe di që imi taku me një kafeq, kur pyetja e parë ka qenë se urnoni çka keni. Dhe unë nuk kam pranuar që në atë kohë të largohet LBD-ja dhe Yunus Musliu nga qeverisja, por kam kërkuar për momentin mund të e përkraji këtë pushtet të kemi 21 shqiptar në Asamblen Komunale. Asgjë nuk dëshirojmë, urnoni të funksionojë. Qëllimi i tyre kishte qenë që të bëjmë një marrëveshje në të ardhmen, kur ja kanë pranuar që mbrenda afatit një javor të bëjmë një ofertë me shkrim, por vetëm të kaluaj bajrami dhe me jërë. Okej, por nuk kam pranuar që të largohet indjeri Yunus Musliu nga posti i Asamblesë Komunale. Dhe ati kam betur. Pëthem, të jetë ndere gjdo kunje që me ndonë në adrejtëm të bisedot. Bële, më kujtohet shumë mirë, ishte Shaib Kamberi me tre të tjerë, të cilët në atë moment nëzërën telefonat nga gjepi dhe dëshin të inqizojnë bisedën që qëllime të ertat të tyre, por në atë kohë më kujtohet të ashtë dhe gjithë telefonat në gjepi dhe urnoni që ka keni, sepse duhet të kemi kujdes në bisedat e tila. Por kjo ka qenë biseda. A pranojmë PD-ja të largohet që nëzë Muslijo që ne të futmi në pushtet, ne nuk kemi pranuar. Kemi pranuar të bëhe 21 shqiptar e më të tje, funksionoj pushteti.